Vetëm pak orë pasi përsëriti ftesën për dialog kundërshtarit të tij politik përmes rrjeteve sociale, kryeministri i vendit Edi Rama e cilësoi opozitën të mirë, e cila është ngujuar në çadër sipas tij sepse ka frikë nga drejtësia. Teksa shpërndau legalizimet në fije, Rama ka përcjell një mesazh edhe për demokratët. Vën çadrën në mes bulevardit, thon tokë zën o sistemi ne o s'ka zgjedhje, o sistemi ne, o s'ka liri, s'ka demokraci, s'ka zgjë, se ne jemi liria, ne jemi demokracia, ne jemi gjithçka. Ata janë ca të mjerë që janë për të adhuru kesh. Janë mbyllur në qadër se kanë frika drejtësia. Zduan zgjedhje, se zduan që Partia Socialiste të shkojnë zgjedhje, se e din shumë mirë se çfarë do të thot populli për punën tonë dhe çfarë mbështetje do t'ia populli për partinë tonë.